Ditën e sotme, prokuroria e posaçme ka njoftuar zyrtarisht që ka riçelur hetimet, në fakt ka regjistruar procedimin penal për ngjarjet e 21 janarit. Zoti Basha, cili është mesazhi juaj që i jepni qytetarëve shqiptar, por edhe kësaj strukture, pasi gjykata e lartë e ka orientuar hetimin, pra duhet të hetohet roli i ministrit të brendshëm të asaj kohe që keni qenë ju në detyrë atë ditë? Të hetoj gjithçka plotësisht në mënyrë të pashme dhe profesionale. Ky ka qenë mesazhi im në këto 13 vite, ky mbetet mesazhi im dhe natyrisht në funksion të këtij mesazhi kam qenë dhe mbetem në dispozicion të çdo akti të drejtësisë për të bërë zbardhjen e plotë dhe drejtësinë e plotë për 21 janarin. Zoti Basha, Daniela Maloku, raport TV, dhe kur flitet për 21 janarin dhe edhe rolin e ministrit të brendshëm të aso kohë, natyrshëm lind pyetja, a ka urdhëruar ministri i brendshëm gardën që të qëlloj drejt protestuesve dhe a keni lidhja me fshejën e serverave? Jo dhe jo. Dhe në rast se, po themi, ju shprehni pafajshëm në një farë forme duke me këtë përgjigje jo dhe jo, cili është roli i kryeministrit Sali Berisha në këtë çështje? Kjo është konferencë për shtyp, nuk është GKKO, as SPAK, lëm SPAK unë GKKO në bëj punën e vetë. Por keni qënë ministër i brëndshëm, dhe normalisht një përgjishe detyroheni në kushtet kur SPAK të hetoj të qështje, dhe ju shpreni pro SPAK. Pa diskutim. Në vazhdim të pyetjes, me që ju nuk shprehni për rolin e Sali Berishës, ka një tezë që po ngrihet, kur vjen fjala për të folur për akte politike kundër Sali Berishës, apo për të marrë një koment kundër Sali Berishës, ju drueni, dukeni të paktën sigur drueni. Të paktën këtë koment edhe qëndrime kanë deputetet të cilët deri dje kanë qënë krah jush, apo bashkëpunon në mënyrë të fshetë Lulzim Basha me Sali Berishën? Në asnjë moment jo. Dhe këto janë marzira pa një pikë të vërtetë brenda që humbojnë kohën e publikut dhe keq informojnë dhe keq orientojnë debatin publik. Ndarja ime me Sali Berishën është me 9 shtator të vitit 2021, finale e pakthyeshme.